d'étonner pas momenti mai bucur mai chet mai relaxues i dites suai e ni fremari et a thel ndiecim ritmin dhe lëvizjen e pikës së ujit. Ju jeni kjo gjethja e gjelbër e njom që lëviz natyrshëm dhe frimarja juaj ndjek atë lëvizje. Pika e ujt është vetë dia juaj e bashkuar me këtë frimarje. Tani.